Presidenti Amerikan Donald Trump ka deklaruar se Shtetet e Bashkuara duhet të marrin në pronësi Groenlandën, duke argumentuar se kjo është e domosdoshme për sigurinë kombëtare dhe për të parandaluar ndikimin në rritjen e Rusisë dhe Kinës në Arktik. Sipas Trump, marrëveshjet afatgjata nuk ofrojnë garanci të mjaftueshme për mbrojtjen strategjike të territorit. Vendet nuk mund të bëjnë marrëveshje 9-vjeçare apo edhe 100 vjeçare. Vendet duhet të kenë pronësi dhe të mbrojnë pronësinë, nuk mbrojnë Qiran, dhe ne duhet të mbrojmë Groenlandën. Trump shtoi se SBA-ja është e vendosur të realizojë këtë synim, duke përdorur një gjuhë kërcënuese. Këtë do ta bëjmë në mënyrë të lehtë ose në mënyrë të vështirë. Deklaratat e tij vijnë në një kohë kur Shtëpia e Bardhë ka konfirmuar se administrata amerikane po shqyrton seriozisht mundësinë e blerjes së Groenlandës. Territori gjysmë autonom nën sovranitetin e Danimarkës, një vend aleat i NATO-s. Megjithatë, zyrtarët amerikanë nuk kanë përjashtuar as skenarin e aneksimit me forcë, ka rritur ndjeshëm tensione diplomatike. Nga ana tjetër, autoritetet e Groenlandës nga qeveria daneze kanë qenë të prerë se ishulli nuk është dhe nuk do të jetë në shitje. Kryeministra daneze Mette Frederiksen ka paralajmëruar se çndërhyrja ushtarake në Groenland do të përbënte një kërcënim serioz për marrëdhëniet mes aleatëve perëndimor dhe do të shënonte fundin e aleancës së mbrojtjes transatlantike. Trump reagoi dhe ndaj këtij paralajmërimi duke nënvizuar se për SBA siguria kombëtare mbetet prioritet absolut dhe nëse kjo sjell përplasje me aleatët tradicional, debati mbi Groenland do rihap kështu një çështje delikate gjeopolitike ku përplasen interesa strategjik të sovranitetit territorial dhe ekuilibrat e NATO-s në rajonin e Arktikut.